E kam Elvisilën, drejtë për së drejtë, Elvis të përshëndes, ndalimi pak të këzbulimi fundi që ka bërë policia e Lezhës. Ju përshëndes, Sarber, në fakt automjeti i Djegur është gjetur në orët e drekës, ditës e sot me nga ana e policisë së Lezhës, pas kontrolëve të cilat kanë vijuar që prej vrasës të 22-vjeçarit Nikolin Lekstakajt. Mjeti është gjetur në zonën e Gjadrit dhe brenda saj është gjetur edhe një armë zjarri e cila mendohet të jetë përdorur nga ana e autorëve për ekzekutimin e 22-vjeçarit Nikolin Lekstakajt, ngjarje e cila ndodhi pas ditën e djeshme në fshatin Baldre të Lezhës. Të gjitha këto prova tashmë janë marrë nga ana e policisë me qëllim që të ekzaminohen për të shkuar drejt zbulimit të autorëve, pavarësisht se diçka e tillë duket mjaft e vështirë pasi kemi të bëjmë me vrasës profesionist, pak nga tërësia veprimeve të drejtanishme që kanë lënë shumë pak gjurmë, ndërkohë që edhe kamrat e sigurisë të marketit në afërsitë e vendit ku ndodhi ngjarja kanë qenë mjaft të dobta dhe nuk kanë arritur që të fokusojnë targat e automjetit që është përdorur pikërisht në këtë ngjarje, ndërkohë që autorët mendohet se kanë qenë më shumë se dy persona dhe i kanë ruetur lëvizjet e viktimës duke qëlluar për vdekje në drejtim të tij sapo i doli nga marketi ku kishte blerë një pije freskuese 500 metra larg banesës së tij në anë të rrugës kryesore ose më saktë superstradës Lezhë-Shkodër pranë fshatit Baldre të Lezhës, ndërkohë që grupi hetimor po vjen hetimet por edhe kontrollet në një perimetër të gjerë në kërkim të provave, por edhe në kërkim të autorëve të kësaj ngjarje të rëndë që tronditi Lezhën pas ditën e ditës së djeshme. Ndërkohë, Elvis, çfarë flitet nga policia, cilat janë pistat kryesore të hetimit apo hakmarrja lidhet me atë problematikë që ka fisi Lekstakaj me fisin tjetër, është ajo shkaku kryesor që mund dyshohet të jetë pasaj vrasje? Pista kryesore e hetimeve është përqendruar pikërisht në këtë çështje, po pa parashtruar edhe problemet e tjera që mund të ketë patur viktima 22-vjeçari Nikolin Lekstakajt, gjithçka po kalon në sitë nga ana e hetuesve, siç kemi raportuar edhe në orët e paraditës në lidhje me ngjarjen, janë shoqëruar dhe marrë në pyetje 5 persona, por dëshmia e tyre nuk ka ndihmuar grupin hetimor për të zbardhur, pra dhe për të shkuar drejt të gjetjes së autorëve. Nga ana tjetër ato janë lënë sërish të lirë pas dëshmisë së tyre, ndërsa bëhet me dije se në drejtim të 42-vjeçarit është qelluar plot 5 herë dhe 4 prej plumbave e kanë prekur në pjesë të ndryshme të trupit duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme, ndërsa një prej është gjetur brenda trupit të 42-vjeçarit Lekstakajt dhe një tjetër në një shtyllë pak metra larg vendit të ngjarjes. Këto predha janë sekuestruar nga ana grupit hetimor për t'u analizuar në laboratorin e policisë shkencore, ndërkohë që po vjen marrja kamrave të sigurisë në një perimetër të konsiderueshëm të bizneseve në zona të ndryshme me qëllim për të krijuar një kronologji të plotë të lëvizjes së autorëve të kësaj ngjarje, por tashmë duke ju referuar edhe faktin se makina e djegur dhe që dyshohet të jetë përdorur në këtë vrasje është gjetur e djegur në zonën e Gjadrit, kjo do të thotë se autorët pasi kanë kryer krimin kanë lëvizur përgjatë superstradës në drejtim të Shkodrës duke i vënë pas flakën automjetit pra në zonën e Gjadrit. Ndërkohë që është zbuluar dhe arma që është gjetur te automjeti i djegur në Gjadër, bëhet fjalë për një automatik Kalashnikov. Elvis, faleminderit për gjithë detajet që përsohen në studio, do të lidhemi përsëri bashkë sapo të ketë të reja të tjera në lidhje me këtë çështje.